Kjo të shkon ty. Geri. Nga familja jote. Nga shtëpia. Nga zemra. Gerald, një zemër kaq e madhe, një shpirt kaq i fort. Respekt në rrethin tënd, ku i përket vërtet. Ti lufton për ëndrat e tua, ti shtyn çdo kufi. Në jetë dhe në sport nuk humbet kurrë vetëm. Nivele të larta, fitore të vërteta, disiplinë dhe dhimbje. Ti ngrihesh çdo herë, përsëri më i fort. Ti sfidon botën në çdo mënyrë. Një shembull i vërtet për të rinjtë e sotëm. Një gjeni e vërtet, e lindur për të qëndruar lart. Ti e mban emrin ton me nder në të gjitha, edhe larg shtëpisë. Të ndejmë pranë çdo hap që bën, e bën vizionin ton të qartë. Ti je krenaria e gjakut ton, forca në emrin ton, pavarësisht distancës, dashuria jon mbetet e njëjtë. Nga vende të larga, me mall dhe të vërtet, të dërgojmë zemra tona, lutje tona, rrënjët tona. Familja juaj ju përshëndet me dashuri dhe me dhimbje. Na mungon shumë larg tokës son, por çdo sukses, çdo lëvizje që bëni e bën distancën të ndihet më e lehtë për hir të të gjithëve ne. Alda thot faleminderit për çdo ditë të vetme që e mbrojte, e u hoqe rrugën. Për çdo moment që i qëndrove pranë, ti ishe më shumë se një vëlla, ti ishe ufërfjesi i saj. Dhe Deni vogël me një buzëqeshje kaq të pastër thirr emrin tuaj me dashuri kaq të sigurt. Geri, të dua. Zëri i tij kaq i vërtet në botën e tij, një hero je ti. Kjo është më shumë se një këngë. Është familje, është gjak, është dashuri që nuk venitet kurrë. Ti je krenaria e gjakut ton, arsyeja jon për të besuar në forcë, në respekt, në gjithçka që arrin, nga xhaxhai yt Novi me dashuri kaq të thellë, ti je krenaria jon, premtimi ynë që e mbajmë pavarësisht se ku të çon jeta. Ti nuk je kurrë vetëm. Jemi krenar për ty. Geri. Gjithmonë. Ti je krenaria e gjakut ton, arsyeja jon për të besuar në forcë, në respekt, në gjithçka që arrin, nga xhaxhai yt Novi me dashuri kaq të thellë, ti je krenaria jon, premtimi ynë që e mbajmë pavarësisht se ku të çon jeta. Ti nuk je kurrë vetëm. Jemi krenar për ty. Geri, gjithmonë.